Mirëmëngjes shikues të nderuar. E nisim me gazetën Panorama, kur artikulli i saj për ditën e sotme, amnistia penale, falja e 100 protestuesve, PS pranon propozimet e PD. Përfituesit, Parti Socialiste i duen 84 vota në kuvent për të kaluar amnistin penale, ndaj është e gatshme që të pranojnë propozimet e opozitës. Pas kërkesës së bërë në fund të janarit nga Demokrati Gjaferaj, Ministri i Drejtësis, Ulsi Manja, konfirmoi pranimin e ndryshimeve të kërkuara nga Demokratët e Bashës. Këta të fundit kërkojnë faljen e 100 protestuesve të opozitës nga 1 tetori 2018 deri në 31 dhjetor 2020, të cilët janë në ndjekje penale apo proces gjyqësor. Rregulloria e re e kuvendit, kushtetuesia pranon ankesën e 45 deputetëve të opozitës, Partia Socialiste përjashton edhe 4 të tjerë. Lotot dhe prokurimet, PD në seancë pa 23 deputet, ndëshkohet edhe bardhi me 10 ditë. Hetimi sajoi kërcënimin, gjyqtarja Këlliçi merret e pandehur. Prokuroria letrën e shkroi vet. Lista me pronarët preken nga ndërtimet e legalizuara, kush kompensohet? Romani, Parisi vret, aty ku Mira Meksi fshe pjesërisht figurën e Ismail Kadares nga Sejdo Harka. Institucioni në varësi të Ballukut në krizë, punojësit e agjencisë së burimeve natyrore, 3 muaj pa paga. Sipas statutit, AKBN është përfituese direkte e koncesioneve në energjetik, miniera dhe fushat e kërkimit të naftës. Në spital u hap dhoma për të vdekurit, dosja e masakrës së 4 shkurtit 1944, sa ishin të vrarët, dokumentet arkivore të datës 5 shkurt nga Dashnor Kaloçi. Në rubrikën e opinioneve, faktorët që rrezikojnë stabilitetin e çmimeve nga Gent Seiko, zgjedhjet në Amerikë, ethet në të gjithë botën, është një opinion nga Agron Loci. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Panorama, për të kaluar tani tek një tjetër e përditshme, është gazeta shqiptare. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, Birn, presioni detyron Partinë Socialiste që të tërhiqet nga zonat e mbrojtura, nismëtarët e projekt ligjit, keq kuptim, ligji ka nevoj për rishikim. Arben Pëllumbi pranoi se një nga nenet që duhej hequr ishte ai për dhënien në administrim të territoreve të zonave të mbrojtura pushtetit lokal. Kasapan me rrugën, si jemi kafsh, banorët na premtohet çdo vit, por nuk bëhet asgjë. Dy akse në Elbasan, peng i tenderimit. Qukës Qafploç me një gjatësi 43.5 km, duket se nuk do të mbaroj edhe për disa vite. Zëri Amerikës, shqetësues niveli lart i popullsisë që gjendet në regjim paraburgimi, 30% mbi mesataren europiane. Berisha u jep kurajo të vetëve, mund të lahem në ujrat e lumit për herë të tretë. Që kur foli Ahmetaj, Rama dhe të vetët janë strukur. Hetimi denoncoi se u kanos me jetë dhe siguroi mbrojtje nga KLG, gjyqtarja merret e pandehur për kallëzim të rrem. Kërkesa akuzohet për trafikim të miturish dhe pornografi, apeli lënë burg mjekun Dervish Hasi, pas kësaj fshihet dikush. Dosier nga Fatos Veliu, Sulo Gradeci në 43-shin balli kombëtar më dënoi me vdekje. Dokumentet, kadastra, legalizimet, emrat e pronarve për Tiranën dhe rrethet. Në rubrikën e opinioneve,
Ben Andoni shkruan, braktisja e ideologjis nga tandemi PSPD, nga Alfred Lela, heshtja e Ramës, diçka më thot. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës shqiptare për të kaluar tani tek një tjetër e përditshme, është gazeta Telegraf. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme bëhet dhambi 15 milion euro për luftën kundër korrupsionit, por u vodhën nga institucionet. Në 10 vitet e fundit, miliona fonda u dhanë nga Bashkimi Evropian për të eliminuar korrupsionin, por Shqipëria ende mbetet kampione për abuzimet në nivele të larta dhe nuk i kanë munguar rastet ku zyrtarë të lartë, vendas apo evropian janë përfshirë në skandale. Edhe raport progresi 2023 i Bashkimit Evropian për Shqipërinë vion të asho korupcionin shkak për varfërin dhe dëshmi të nepotizmit në administrat. Monopolizimi fondeve të i par 2 kam ban alarmi për bëhen për vjedhjet nga zyrtarët në përmjet inceneratorve, PPP, tenderave dhe privatizimeve. Ismail Qemali, shembulli historik, flet akademiku Recep Qosja, me Ismail Qemalin është e lidhur historia e kombit, fundi i pushtimit otoman, liria dhe pavarësia. Ja tre parakushtet në suksesin e tij politik dhe shtetror që duhet të shërbejnë si model për liderët shqiptar. Kryebashkiaku Veliaj, Tirana shpallet kryeqyteti mesdhetari i kulturës dhe dialogut 2025, misioni ynë të shërbejmë si një urë e mesdheut. Sondazhi, shqiptarët po qeverisen në interesat të grupeve të caktuara, 53% e brezit të ri pesimist për të ardhmen dhe papunësin. Pas denoncimit të Ahmetaj, dalin në pa lidhjet e Blerim Hoxhës si pronar inceneratori me 40% dhe lidhjet me Armo që lanë naftëtarët pa rroga. Nga aktualiteti, kompanit fason thellojnë krizën nga rënja e euros, shkurtohen 3.000 vende pune, më të prekurat mbeten zonat rurale. Absurdi me asistencën, mira familje në varfëri hiqen nga listat për të mbushur me emra fiktiv në këmbim të votave. Mjeku në familje, fruti që kuron anemin, hipertensionin, urthin, stresin, ngërçet e muskujve dhe goditjet në zemër. Arrat kundër kolesterolit të keq LDL, kapslëkut dhe celulitit. Speciale. Haxhi Taga, Kosova dhe historia e paktit në kështjellën e Rambujes, profesor Gjevdet Zeka, flamurtari, nderi i Vlorës, i vonuar dhe merituar. Kujtime, profesor Agron Fico, katedra e gjuhës Shqipe në Amerikë. Në rubrikën e opinioneve dhe komenteve, Skënderbeu dhe Ismail Qemali, dy simbolet e kombit dhe flamurit kuqezi nga Angel Musaj, drejtori Telegraf. Një publicist si Arshin Gjezo nga Bashkim Koçi. Në rubrikën mozaik dhe aktualitet, importi nga Serbia, lë mollët e Korçës stok, bizneset gati për protest. Ekonomia në kurthin e informalitetit, inflacioni rritet, të ardhurat bien. Më falni, Ergys Alushi, varrimi madhështor i Avni Rustemit në Vlorë, marshimi i Bajramcurit drejt Tiranës, e si nisi revolucioni 1924. Si oligarkët po kafshojnë miliona metër katror zona të mbrojtura me VKM. Gjahit Bushati, misteret e roleve të aktores Miriam Bruqeti. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Telegraf për të kaluar tani tek një tjetër e përditshme, është gazeta Fjala. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, drafti në parlament, Basha luan
me patriotizmin dhe antikorupcionin. Kreu I Partisë Demokratike Zyrtare Lulzim Basha depozitoi në parlament propozimin për amendimin e projektligjit për miratimin e strategjisë së sigurisë kombëtare të Republikës së Shqipërisë. Në të parashikohet ndihma financiare me së paku 5 miliard lek në vit për qeverinë e Kosovës, si fonde për sigurinë territoriale të saj. Gjithashtu Basha paraqiti edhe amendime për sa I përket luftës kundër korrupsionit në vend. Falja për të burgosurit, Rama siguron votat për amnistin penale, ndërsa majoranca ka kërkuar votat e opozitës për të kaluar amnistin penale në vend, PD-ja zyrtare është bërë pjesë duke propozuar që të shtrihet kategoria e përfituesve nga falja. Në suplementin sport, Liga e Kombeve, Shqipëria, një rivalët më tet shkurt. Kapiteni Kuqezi, 200 ndeshje në serin A. Reportazh me shtar nga Dardania në SBA nga Visar Zhiti. Koment, a ka ndonjë mënyrë për të arritur paqen në Izrael dhe Palestinë nga Daniel Levin. Marveshja për pensionet, Ilir Meta, qeveria po bën hipokrizi, ka 15 vite që negociohet, nxitoi të marrë meritat. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Fjala, për të kaluar tani tek një tjetër e përditshme, është gazeta Dita. Kryeartikulli I saj për ditën e sotme nga Fatos Tarifa 14 parashikime. Nga rezultati I zgjedhjeve amerikane te rënja e Ramës, çfarë pritet të ndodhë në muajt në vijim sipas diplomatit dhe sociologut të njohur. Kritikat ndaj kryeministrit do thellohen dhe popullariteti I tij në radhët e shqiptarëve do bjerë më tej, por kjo nuk e rrezikon fitoren e Partisë Socialiste në zgjedhjet parlamentare vitin e ardhshëm. Historia rall kërkoi në gjithë Shqipërinë fshihej në shtëpinë e ZV kryeministrit. Edhe me video, lidhja mes dy familjeve të mëdha, lexoni në brëndësi tekstin e plot. Analiza mukja brenda një fisi dhe një vëzhgim mbi mukjorët, nga Bedri Islami. Për zërat pro masakrës katër shkurtit, që janë ende të pranishëm në politikën shqiptare. Në brëndësi shpallën dënimet për skandalin e kuksit, video e gjicit, gjyqtarja që I shkroi kërcënim vetes, hetimet e prokurorisë, socialistët tërhiqen për zonat e mbrojtura, drafti në kuvent, 7 sugjerime për probleme me veshkën, rubrika e shëndetit, ushqime që ndihmojnë dhimbjen e mesit, këshilla e mjekut. Nga Brukseli për Dita, nacionalizmi kampanat në Gjermani dhe Balkan, doktor Jorgji Kote, nacionalistët dhe autoritaristët po fitojnë teren për dit. Në rajon, thirjet e tyre po kalojnë pa u ndëshkuar nga Brukseli, në emër të stabilitetit të rrem dhe përballë Rusisë. Video dhe audio, makutët e djeshëm dhe të sotëm, arkiva e artë e Arben Dukës. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Dita, për të kaluar tani tek një tjetër e përditshme, është gazeta Sot. Kryeartikulli I saj për ditën e sotme, pasuria e familjes Meta Kryemadhi futet në skaner nga SPAK. Ja biznesmenët, punojësit e medjave dhe aktori I njohur shqiptar që pastrojnë parat e tyre. Si konvertimi në pound në Angli I floririt të vjedhur, biznesi plakave dhe transportet e dyshimta me anije, pritet t'ju bëjnë gropën. Analisti nxjerr faktet tronditëse. Nga të fshehtat e vizitës së Blinken në Tiranë, te zbardhja e 21 janarit, protesta e thirrur nga Sali Berisha më 20 shkurt dhe detajet nga plani I tij për t'u rikthyer në politikë. Ja mesazhet e Spartak Ngjelës.
Zbulohet lëvizja e re SPAK që hap petët e lakrorit të shkëlzenit në aferën e gërdecit, zbardhet letër porosia që kanë dërguar prokurorët special në SBA dhe urdhri për të gjetur dëshmitaren kyçe që fundos familjen Berisha. Ja çdo ndodh më 21 shkurt. Ja pse po vjen për herë të parë Blinken në Tiranë, plani që po përgatitin amerikanët për Shqipërinë dhe surpriza e hidhur që mund të marrë gazment bardhi tek zyra e Escobar. Fatos Klosi zbardh prapaskenat. Nga ndëshkimi i zyrtarëve të korruptuar e të lidhur me krimin, te receta për t'i dhënë fund pandëshkueshmërisë në Shqipëri dhe mbështetja për Kosovën. Lulzim Basha depositon në kuvend amendament për strategjinë e sigurisë kombëtare, zbardhen detaje nga drafti. Tabaku i del nga rreshti Berishës, takohet me Escobar dhe Jurikim në Departamentin Amerikan të Shtetit, deputet ja mesazh të fort kreu të rithemelimit që po hetohet nga SPAK se alianca me SBA dhe lufta ndaj të korruptuarve është e shenjtë. PSPD hedhin hapin e parë të bashkëpunimit, majoranca pranon amendamentin e Alibeajit për amnistin penale, gati votimi në kuvend me 84 vota. Grupi i Bardhit dhe Berishës dalin jashtë loje. Bllokuan seancën plenare dhe Komisionin e Reformës Zgjedhore, Noka, Nalbati e Dogjani përjashtohen për 20 ditë nga kuvendi, Bardhi amnistohet me 10 ditë. Qeta anti-amerikane paralajmëron sërish kaos sot në kuvend. Situatë apokaliptike, rënja e euros thellon krizën në sektorin fason, shkurtohen 3000 vende pune, qeveria asnjë mas për të ardhur në ndihmë bizneseve. Më 12, 13, 14 shkurt në teatrin eksperimental Elektra me regji të Kiço Londos dhe një kast të rrallë aktorësh. Në rubrikën koment dhe analiz, nga Bardhyl Bejko, sinjalistika e rrugëve nacionale në Sarand, të haruara nga drejtoria e përgjithshme e rrugëve. Nga Palinito, zotëri politikan nuk bëhet politik me ty muese e flakadan. Tituj të tjerë nga rajoni dhe bota, Gjermania zbut Serbin, Vučić i bën premtimin e madh ministrit të mbrojtjes, Presidenti Serb çudit me lëvizjen, çfarë pritet nga samiti i Tiranës dhe seanca e jashtëzakonshme në Këshillin e Sigurimit. Rriten tensionet në portat e BE-s, Rusia provokon sërish Poloninë, NATO gati të aktivizojë nenin më të rrezikshëm, ja çfarë mund të ndodhë nëse Moska sulmon Varshavën. Evropa në ankth, ekspertët bëjnë parashikimin e zymt, BE-n e presin muaj të vështirë, miliarda euro mund të përfundojnë në duart e Moskës. Irani trazon ujrat në lindjen e mesme, kush është udhëheqësi i njësisë elitare që ka sfiduar SBA, ja si ai mund t'i vër flakën papritur gjithë botës. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës sot, për të kaluar tani tek e përditshmja sportive Panorama Sport. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, Hysen Zmijani, Vllaznia më bind, e mbyll në katërshe. Legjenda e futbollit Shkodran, e lozhe trajnerit Osmani, e ndryshoi skuadrën. Në Laç bën ndeshjen më të mirë, por nuk duhet të kënaqen me kaq. Ekskluzive, Mazrekaj, prisni finale Partizani Tirana, trajnerët po largojnë fantazistët. Rrëfimi special i ish lojtarit të Demave që luan te Struga e Shpëtim Duros. Opinion duke ndërruar ekspozitën e Rizal Lushtës dhe të Naim Kryeziut nga Besnik Dizdari. Mes fushori, Andoni, Dinamo për fitoren e parë në derbi. Bastet në parlament, zbardhen ndryshimet. Komisioni Ekonomisë heq FSHF-n dhe Kokshin, reagon Fidel Ylli, ishte propozimi im. Kuksi gjici dënim me 2 vite burg për videoskandalin.
Liga e kombeve, sot në orën 18, shorti, Shqipëria rrezikon Anglin. Plani kuqezi, Leao në shitje për 175 milion euro, Milani do kjezën. Prak sfida me Romën, Interin e zën ethet e Europës, Inzaghi ngret tonet. Lëvizja angleze, vlojnë pankinat, Liverpool Alonso dhe Chelsea Mourinho. Rifillon lufta, Superliga pa ditë UEFA-n I kërkon 3.5 miliard dëme. Ishin titujt kryesorë të faqes së parë të gazetës Panorama Sport për të lexuar dhe njëherë titujt e panoramës. Kryeartikulli I saj për ditën e sotme, amnistia penale, falja 100 protestuesve, Partia Socialiste pranon propozimet e Partisë Demokratike. Përfituesit, PS-s I duen 84 vota në kuvend për të kaluar amnistin penale, ndaj është e gatshme që të pranojnë propozimet e opozitës. Pas kërkesës së bërë në fund të janarit nga Demokrati Gjaferaj, Ministri I Drejtësisë Ulsi Manja konfirmoi pranimin e ndryshimeve të kërkuara nga Demokratët e Bashës. Këta të fundit kërkojnë faljen e 100 protestuesve të opozitës nga 1 tetori 2018 deri në 31 dhjetor 2020, të cilët janë në ndjekje penale apo proces gjyqësor. Rregulloria e re e kuvendit, kushtetuesia pranon ankesën e 45 deputetëve të opozitës, PS përjashton edhe 4 të tjerë. Lotot dhe prokurimet, PD në seancë pa 23 deputet, ndëshkohet edhe bardhi me 10 ditë. Hetimi, sajoi kërcënimin, gjyqtarja Këlliçi merret e pandehur, prokuroria letrën e shkroi vetë. Lista me pronarët preken nga ndërtimet e legalizuara, kush kompensohet? Romani, Parisi vret, aty ku Mira Meksi fshe pjesërisht figurën e Ismail Kadares. Institucioni në varësi të Ballukut në krizë, punojësit e agjencisë së burimeve natyrore 3 muaj pa paga. Sipas statutit, AKBN është përfituese direkte e koncesioneve në energjetik, miniera dhe fushat e kërkimit të naftës. Në spital u hap dhoma për të vdekurit, dosja e masakrës së 4 shkurtit 1924, sa ishin të vrarët nga Dashnor Kaloçi, dokumentet arkivore të datës 5 shkurt. Në rubrikën e opinioneve, faktorët që rrezikojnë stabilitetin e çmimeve nga Gentseiko, zgjedhjet në Amerikë, ethet në të gjithë botën, është opinioni I Agron Locit. Ishin titujt kryesorë të faqes së parë të gazetës Panorama, me cilën kemi përfunduar pasyrën e shtypit të ditës.